protesta e Shkupit ka qenë nismë e njerëzve që përkrohin organizatat e veteranëve luftës së OÇK-s, dhe një prej tyre pak më zëdhënësi ka qenë një mik jemi që sot është kandidat i PDK-s, Qëndrim Kryeziu, edhe thirrjet tona kanë qenë deri te kryetari i Bashkimit Demokratik që ta bëjmë një protestë Shkup, dhe protesta ishte madhështore. Dje për mu në Shkup ka qenë dita e Bajramit vogël, apo më kuptoni? Dje për mu në Shkup ka qenë dita e Bajramit, mu mledh shqiptarët me një zë me kërku drejtësi për shtirimtarët në Hagë. Dhe kallëzoni klyshave të qeverisë aktuale në ikje në Kosovë, që i pagun disa gazetarë të ri, të cilët përhapën lajmin se do të ketë incidente. Nuk kemi çka me pas incidente. Kur dojmë me prish Maqedoninë e prishme, por ne jemi ata që e mbojmë Maqedoninë si shtet. A keni të qartë ajo? Edhe Ali Ahmeti e ka mbojt. Ali Ahmeti është ylla që e ka mbojt këtë shtet të jetë kështu siç është. Edhe ata të cilët janë Hagë, dhe unë jam shumë i lumtur për pjesëmarrjen masovike dje në Shkup. Ata të cilët kanë qenë Shkupit nuk kanë ardhur. Kur të bani ju protesta për drejtësi, kur t'ju shkelet juve një drejt, mu nuk më keni në saft parë, se s'kam qef mu koni pari, ati dikun ka mesi. Kam ju përkra në çdo protestë, pavarësisht bindjeve politike të besimit e kështu me radhë.